Me 8 nëntor, në orën 18, në ambientet e galerisë dhe qendrës për kulturë në Ulqin, u zhvillua aktiviteti tradicional i recituesve për të rinj 2025, një ngjarje tashmë e njohur që bashkon çdo vit nxënësit më të talentuar të shkollave shqipe në Malë të Zi. Ky aktivitet u organizua nga Fondacioni Studenti me mbështetjen e Komunës së Ulqinit. Aktiviteti synon të kultivojë dashurinë për poezinë, fjalën artistike dhe trashëgiminë kulturore shqiptare. Në këtë edicion, ftesa u dërgua për 12 shkolla fillore shqipe në Malë të Zi, prej të cilave 8 u përfshin në garë, si dhe 4 shkolla të mesme, të cilat morën pjesë të gjitha. Në këtë skenë recituan nxënës nga Ulqini, Tivari, Tuzi, Plava, Gucia, Kraja dhe Rozhaja, duke sjellë një përzgjedhje të pasur vjershash nga autorë të mëdhej të letërsisë shqipe. Fjalën përshëndetëse mbajti Albiona Pali, kryetare e Fondacionit Studenti, e cila vlerësoi punën e nxënësve dhe mësimdhënësve, si edhe rëndësinë e këtij aktiviteti që ruan dhe përçon dashurinë për artin e fjalës shqipe te brezat e rinj. Një ndër organizatorët pjesëmarrës ishte dhe Ismet Kallaba, pedagog në Fakultetin e Shkencave Natyrore. Ai dha kontributin e tij në mbarvajtjen e garave të recituesve. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin dhe personalitetet të shquar, zyrtar, figura të artit dhe letërsisë, mësimdhënës, prindër dhe nxënës nga vende të ndryshme. Juria e këtij edicioni kësaj radhe ishte e përbërë nga personalitetet të njohura të artit dhe kulturës nga Shkodra. Isida Hoxha, pedagoge në Fakultetin e Shkencave Shoqërore. Rozafa Shpuza, përfaqësuese e administratës së Universitetit të Shkodrës, si dhe Astrid Foni, aktori i teatrit Migjeni, të cilët të ndoqën me vëmendje interpretimet e shkollave pjesëmarrëse, duke vlerësuar emocionin, teknikën dhe origjinalitetin e çdo recituesi. Garat u zhvilluan në një atmosferë të ngrohtë dhe festive. Nxënësit sollën në skenë poezi dhe vjersha të autorëve më të shquar shqiptar, si dhe interpretime plot ndjenja që përcollën mesazhe për dashurinë, atdheun dhe identitetin kombëtar. Sonte është një mbrëmje shumë e veçantë, sepse jemi të bashkuar të gjithë shqiptarët e Malit të Zi në këtë natë kaq të bukur që na lidh gjuha dhe poezia jonë shqipe. Në këtë edicion të garave të recitimeve të organizuar nga Fondacioni Studenti, ne bashkojmë në një skenë të përbashkët nxënës nga të gjitha shkollat shqipe të Malit të Zi. Kjo është një fest e brezit të rinj, të cilët me shumë krenari e mbajnë gjallë gjuhën tonë. Ju, nxënës, jeni ata që sonte me zërin tuaj dhe emocionin tuaj në tregoni se gjuha shqipe mbahet shumë e fortë dhe shumë krenare për çdo ditë. Dua të falenderoj të gjithë mësuesit për punën e palodhur dhe prindrit për mbështetjen ndaj fëmijëve të tyre, po ashtu në emër të Fondacionit Studenti dua të falenderoj dhe Komunën e Ulqinit, po ashtu secilin që ka kontribuar që ky aktivitet të realizohet. Ju ftoj që ta shijojmë këtë mbrëmje dhe faleminderit shumë. Uroj suksese të gjithë pjesëmarrësve, po ashtu edhe jurisë. Faleminderit. Kafsha që të mbet të fyt dhe zër trishtinë. Ushtar papushk, zemër e drobiton, pranver pa lule, pishtar i zbet, trupore pa emën shpirt i veniton, yll në përnat, shqipojnë pa flet, u dogje para kohen njerimin e zi, me flamur në dorë, me dhimbje me gjithë. I pari ndër të parët, shkrepsen janë deze, ligjit pa mshirë, litarit në pazar. Ndër vargjet e lira, ku shtrim shprese, zemrën dhe armët dhurat në ke falë. E nise, e sose me lotësa një det, romanin e jetës
o vëlla poet. Mjerimi ka vullën e vetë të shëmtuar. Është e neveritshme, e keqe e turpshme. Balli që e ka, sy që e shprehin, buze që kot mundohen të afshehin. Mjerimi s'ka gzim, por ka dhe të dhimba paduruse që të bojnë të shmendesh, që t'japin një tarë të shkosh fillë të varesh, ose të bëhesh fli, e mirë paragrafësh. Mjerimi s'do mshirë, por don vetëm të drejtë. Ofshe nga shërime, hymnin përfnisja shkrove me lot, qave me të mirët, vdicje në mjerime, kur kush pa të quej poet dhe zot. Tash borit ka lulue, me tokë një tokë, por me njerëzit rënë, si vëlla, poet dhe shok. Mbi vorin tanë, tash mbi lule dhe barë, por kjo nuk është e gjitha. Qave kur qeshnin, e vdiqe kur ronin. Të zotët e shpatës në flori gjithmonë. Por ronë kur kanë dek me emnin dhe fronin. Auktorët e dramës, vërfni që i thonë. Mbi vorin tanë, tash mbi lule dhe barë. Kur rora daftine, mi gjenë flamurtarë. Rimi, thuaja këngës më të bukur që di, thuaja këngës sati që të vlon në gji, nxirë gëzimin tënd, shpërtheja me vru, mos e freno këngën, le të marri u, thuaja këngës Rimi, po ashtë sytë e tu, të raki të puthi kënga, të nxisi me dashnu. Thuaja këngës Rimi, thuaja këngës gëzim plote, qeshu Rimi qeshu, bota është e jote. Pulbardha. Pulbardhën në rërën e lagur e gjetën. E kishtë thyer këmbën në ngjurin e brisht. E kishi lënë shoqën në mbregun e detit vetëm. E kishi lënë e askush nuk e priste. Pulbardhën në dhomën tonë e shpume. E u mësomeni si njëru shtëpis. Veç nga ditarja shikon të detin me shkum, dhe valët që ngrihej mes shiell dhe stuhis. Pulbardhën në dhomën tonë jetoj pulbardha shumë në dhomë, po humbi pa pritur një ditë. Një ditë kur deti hidhe mbi rërën e njomë, një ditë kur vinë stuhit. Dhe shkuam në det ta kërkonin, kur vala me valën si deshet kokat kishin përpjekur. Dhe shkuam dhe era dhe ret rëndkonin, dhe e gjetëm pulbardhën të vdekur. E pam, kishte hapur krahët të bardha në rërën e njomë. E pam, ndoshta nuk donte të vdiste në dhomë. Sërgjën vdekur, në moj mbajzi për vëllane, me 3 plumba na i rane, na e vrane, na e shane, na i fane travëtor. Se të deshte kur të deshnin, se të qante kur të qeshnin, se të vishte kur
kur të zhvishnin. Në moj të ra dëshmor, në moj vajto mërmalin, larot ta përmbysën djalin. Që me Ismail Qemalin, ngriti flamur trimëror. Në moj ma qaj në vlor, ku të vali ri kurore, shpirti bardhë, si dëbore, ti si vaja zvarë për hor. Në moj qështë përpjekur, goje mjallë të zemër hekur, sërgjën gjallë e sërgjën vdekur, ky vegan liberator. Vaje, që ditën që vdiqe, që kur së kam parë, lotët që kam derdhur, së me janë tharë, shumë vjetë u bënë, sot unë bushën 10, që kur më kelen, e së shoh në jetë. Qkopshe me lule, keqë ndruar valë, se vjen keqë për mua, se vjen mal për djalë. O angjëll i bukur, mos mendo në botë, kthehu të shomë, të në mbetën lotë. Së rojmë do të pa ty, ti si ronë pa neve, mot të mot, që rojtën bashkë së më ureve. Atje të kri, janë qiparis e vare, kthehu të shumë, mos në le për fare. Mos në le të gjorë, e me zemër të ngrirë, kthehu të gëzohesh, kur të shosh të birë, e kelën foshnje, tani u bë burë, sa rritët arritje, së ka parë kur, për ty shumë herë, qo që do të më thotë, po s'mund t'i përgjigjëm, se më mbytin lotë, kthej kokën më njanë, lëvështroj për tej, duke pëshërëtitur, të Zot i vërtet. O Zot i vërtet, s'te erdhi keq për djalë, kur i more mëmën, lemlet gjallë. Të më kesh marë, do të që më mirë, le të ronë të mëma, të rrisë të birë. Me se rojnë foshnjat, që rritë që limint, dashuria e mëmës le përklelit. O Zot, të jam falë, mos me letë mirë. Dërgo me vgjënin, të sholle një herë. Pse s'ku vendon mirë, more pun bardhë. Cili vdish një herë, le prap ka ardhë. Të gjithë humbasën, gruan, mëmën e baban, por ata që mbetën si ti nuk qanë. Të vdekurin lotët, se bjen në jetë. Ndaj lutu, le falu, të rriq djalën vetë. Do jetë dritë, o qiel, more dritën time, le më mbushë jetën të lotë me hillërime. Ta një roj pashpres, dhe i zdua të roj, se le Perëndin, ta një se besoj. O, të rëndafil i qamëris, të qavë bota, unë da bota jonë, e unë shpeshu tërpërova për para fletës së barë, që mu desh të mbush me shkrinjat e zesa të pa fuqis. U tërpërova për para lehut, pa mëmë, e mëmës pa vlese, njëra pa tjetërën, nuk bejnë dot, më më le. Po një natë në ëndër, me përshpëritet sa fjallë të që moqme. Me the,
Jemi 3. Unë, ti, e Limbia. Po nëse vjen, Limbien do ta mundëm me ty. E nëse nuk vjen, Limbia do t'na mund. Të dy, të thash, jam me ty, po flasim me një zë, po. Ndraiku, ne sishim një. 27 që shoj. 27 plak në shpirtin njërsor. Ky muaj që ndan mesin e vitit, me bën ta kujtoj ditën kur të ndahet, trupi prej shpirtit. E unë, trupin nuk vale do ta manet. Se ta kon leut, as shpirtin nuk vale do ta manet. Se ta kon sillit. Amanet, vetëm këtë poezi. Tu a tregoni gjithë njerëzve të mi. Për trandafilin tim. Për trandafilin tim. Që do të lullëzojnë në qameri. Këtu s'do jem. Këtu s'do jem, do jem larguar. Në toki tretur, si të tjerët. Në kafenen e preferuar, nuk do më shohin kamarierët. Dhe në përudhët ku kam ecur, s'do ndijet kolla ime thot, mbi varrin tim dëri heshtur, një qipares si mork i ngrat. Ti do të trishtohësh atëherë, se s'do më kesh në dhumë të gjallë, dhe kur në gjam të fryera, do qash me erën dal nga dal. Po kur të jesh mërzitur shumë, në raft të librave kërkom, aty do jemi fshehur unë, në ndonjë fjalë, a ndonjë shkronjë. Mjafton që librin pak ta heqësh, dhe unë do zbres do vi pran teje. Ti si dikur me ma do qeshësh, si një blerim pas një rokeje. Na ish një nën dhe kish një djalë. Një djalë të ligë dhe vesh për të këqia. Të gjithë uronin që ai të vdiste sa me parë, dhe nëna ti bushej në thinja. E luste të birin të kthen të udhë, se dita ikin o birë, s'të falë kur. Se nuk është nën, as që urt o shpirt, dhe nuk është nën, zemër që të falë. I fliste, por ishte e kotë. I biri e talte, e lante me tërp. Dhe nëna vendosi të ngullte një gosht pas çdo prapësi të djalit në mur. Dhe nëna thinjej, e muri mbushej, dhe ajo krusej me ditë me orë. Por një ditë, i harroj i biri huqet. Tek pa me të merë, murin plot gosht. Hirani gjunjë, nën se qau, kam qenë i marë, o nën me falë. Të gjitha thinjat, me lot t'ja lau, dhe i rëndonte, qëto thinj, sa një malë. E mira nën, kokën i puthi, mjaft qave birë, tani u rrite, ti duash të njerëzit, dhe unë goshdë do t'i shkull pas gjdo të mire. Të mira djalin, semrin jam bushni, as kush se njihte me atë. Dhe çdo mbrëmje shihte murin dhe numëronte goshdat e të. Vjen një ditë kur nëna plakur, ka muri shkulli goshtën e fundit, por djali s'ndej ende i knaqër. Në mur qenë vrima, si vrima plumbi. O nën, tha djali,
s'tu jemi qetë, po u zhdukur murit, vrimat e zeza. O birë, tha nëna, kjo s'ndodh në jetë. Çdo vrim të murit, ma ka dhe zemra. Ti qofsh i mirë, dhe qofsh me nder, dhe let në bal, djalin e puthi. Nën, për plaga, sikën kur nga trupi, dhe nuk bëhet kur i bukur turpi. Varfëria dhe liria. Jam i varfër, por i lirë. Ndaj më pëlqen varfëria. Kush do të rroj më mirë, surdhëron do të vetën e tia. Mbreti si kur të më thot, hajde në pallat me mua të gëzosh dhe ti në bot. Do t'i them, Zot nuk dua. Për të ngrën e për të pirë, nuk mund t'a shes lirin. I varfri rron më mirë sa i që do madhërin. S'më duhet argjendi mua, dua lirin dhe nder. Dua të bëj si të dua dhe jo si të duan të tjerë. Kush mund e bën si do vetë, bën si thot Perëndia, nuk ka në këtë jetë gjë më vërë se liria. Osa kuka,
Zot ka thonë një javë di pasha, pas kam bet Shqipnia në vasha, qysh se lej kam brenda ideal, e natë vranin musat me mdal. E natë vranin natë zezë tërthore, kum ben shkreca armizore, kum ben vithat pa bakti, veç prej cubasht malit zi. Që po i vrasin djem të ri, që po marrin lop me vitra, që po presin vend me ogitra, që po djegin kula stane, po thojni ka të zemra nane. Po knjazi ka cetinja, kol shru cuba ka vranina, për me vroj ata për me pre, për me djegu në gurë dhe. Vesh si t'janis dega me ne, se dushmani është i ndërsy, to ka të mbretit me imsy. Me imsy e mi ndërsy, një gjallin votër më shtëlla, pa që milan të amen me fsha, pa që milan të motrën me kja, të mjerën motër e u pa vdha. E në vraninun kështu keq të i qitun, cubat knjazit të japritun, por mu djallë nuk më ka qilue, në Shqipni një djallë drague, cilit mos të dhim se tjeta, për daulet të trojt veta, fort kërkova e s'mon dhe gjeta. Kështu ankoj pasha Turqeli, oso kuka pas kandi, pa i kanë ka i dhnuen, sëla dorën ka quë, besa me qitën pashen pa me najka, por i urti kur nuk ngutet, prej burnis e jo prej tutes, pra nda jo si andali dorën, as me nëzirë se nëzur mizorën, në fletë sëlahit që talue, veç pa i folis më ndëdurue. Avdi pash, tha ma nga dal, mos e thuj dy herat fjallë se për dine për iman, ta boj që t'kjaj e zezanan, ta boj që t'kjaj po e gjeltinana, se në Shqipni ka djem si zana, që për mbret të trojt veta nuk këdhim bet gja as jeta. E ku lip mbreti e Shqipnia, ku lip besa e trinia, këta ma të part janë fush me i danit, ta ma të rept janë bal dushmanit, janë që lik për teh taganit, mare vetit nuk i lan, pa kësull në kryje, pa në kam, na për mbret për atë dhe, për kanu, për besa fe, zduroj me randër për e thyshme, zduroj me mësy kalatrë mbyshme, ka do që bjanë shqiptari, shkon rufejat në ndez zhari, pushke besë pëse nala i pari. Ti vjen tash këtu e na thua, se në Shqipni një djallë dragua, që për mbret të trojt veta, nuk i dhim bet gja as jeta, fort kërkova e s'mund dhe gjeta. Po s'ke faj se zani i zi, a i ka dal po për Shqipni, qysh sert që a i pasha Turqeli, që se dhe t'huaj që është shqiptari, qirin kem do të qari, si pun nes na ka i pari. Por po i lam thana tash këto fjallë, në vranin që unë jam të i dalë, cubat knjazit mi andalë, veç të lyp një 20 vet po djem të letë, që të vdesin ku zatesin, që e mund të lejnë veç në Shqipni, e po ta për besen e Zotit, se po djegun flak barotit, s'ka mull qu për gjallë vranina. E o avdi pasha ken ka quë, ose s'dorën ka shtrëngue, aferim mbrose kuka, se të tojnë fjale duka që ke linë një sokol malit, zhidh ku tjetë pa i pika e djallit, edhe delti na transpoke, na të vëranin ku të zezat loke, ku kanë mlua e u djem të ri, ku kanë këthyre atë në gjeni, janë të të pritë si drita djelin. Foli pasha buzës të kalit, në kryet javës djeli kur u quë, për me shëndrit në bikobet shkrelit, qafës të kalas që qeta e osës, qete vogël, por kreshnike, 20 vetë mas janë të me të njehun, djem të zjedhun malen vrej, jo për duke, për pashi, po për bes e për trimni. Oso kuka në u ka pri, oso kuka i rfe për i qelit, shoq nuk ka vran e këthel, ashe i herë ka i bjenë së kakut, se që mi banë gjithun gjatë jeta, se që përmen shumë dëvërdarja, mi flakon në bisupet krahut, se a i rëfeja në të natë thëdhimit, në fletë cilajt bes sa fol bolash, që ata luaj ka 2 koburet, të më ndërshmet motrat e taganit që ndërmjet të rinë kërsnue, veshën bath në armë shtrëngue, shtratin divë së shërgjeta, ose kuka një lektarit, pashën pash pa i bjenë pazarit, në gjitë mas divjen shpata e dekes, sokotona i gurit lekes, sokotona si valbona, larkë përmen në trojët tona si për bukë në shpitit të ngrame, si për pushk e best të dhane, thonë se i ka një 3 nishane me firmane, për shërbim që i baj kambretit këneja ndej valet e detit. Mandej vinë 2 remizore, 2 djelmoqa prej zagore, ka qel doda e kërni gila, rritu në motë si karaj fila, e u broso, së rëfeja që kanë me të nëmë 2 vasha, 3 që kanë me të nëmë 2 bia nane, në të mrizën atë stane, kur kërsunat kanë mendi si ke zjedhë dhëndrat rimi për pjek me malë të zi. Po a thua një që atë ki me zi, që e ka balin si sini, që e ka syni që duhi, që e i ka shpallat si një hari, ajo është mare i marë koldinit, prej këbashit duka gjinit. 3 i qartën, 3 si zani, po ta te besaj po nan, 2 gurën gjitë tojnë si kalan. Në gjitë mas divjen qeta tjetër, a do ma 3, a do prap ma 2 vjetër, por gjithë moc me trimni e bujari, veç për duke për pashi, dan më në shenja, jup që haja, galo keqja si nanaja, buk stanzeli me të zdeneli, ndër gjithë për së drite, prëngë markolja pe mirdite.
Veshe mbath në armë shtrëngue, thu se krysh pëdojnë me shkue, edhe njitën ma të brekbune, ku një lundër u rështue, vend në të lundër gjithë kunzune, rëshqit është lundra e velundre, edhe nisë është për syre, tu e qavalen në përliqe, tu e qavalen ka vranina, ku pëban të namë cetina. Kafshat që s'ka përdihet është të rëvla mirimi. Kafshat që të nëmbet në fyt, edhe të zëtër shtimi ku shëftyrat zbeta e sytje shilta. Që të shikojnë si hiel e shtrin duart e mpita. E ashtu të shtrime mbrapa te e mbesin, të tanë jetën e vetë, derisa të vdesin. Mirimi e ka vullin e vetë të shumtuame, është e nëveritshme, e keqe, e turpshme, balli që e ka e sytë që e shprehin, buzët që me kotë mundohen të mshefin. Mirimi s'ka fat, për ka vetëm zhele funde maje, flamuj të e një shprese, shkyme të soptuam me të dalju mbese. Mirimi tërbohet në dashurie pëshore, në për skaj e tërta, me qej, me mi, me mica, mi pecat e myktat, ljakta e të pista, ja kur i qenë trup në si zhang, dverdh e pisa, ku shuhet uja e fashitet etja. Ne pshin ka përthues kum bytet vetvetja. Mirimi drillet si kur flaka e qiririt. Në tavan ty mua me plot me rimanga, ku drillen hjete e njerëzve ndërmure plot danga, ku fosh një asmu me qanë si shpirti keq, tu ndyk gjit e shterrun atë nanës të vetë. E nana e vetë, prap shtat zanë, malkon zot e treq, malkon fryt në e vetë, malkon bar në e ranë. E fëmia nuk qesh. Fëmia vetëm lëngon. E ama se donë, por vetëm me malkon. Mirimi, i mëson e i pjek fëmit në hjet e shtëpive të larta. Te ato shtëpi të larta nuk shkon zani i lypsit. Nuk shkon se i prishet qetësia e zotnive, aty në zotnive, që janë në shtratin e lumtunis me zonjat e tyne. Mirimi, e pjek fëmin para se të burnohet. E mëson si ti mbrohet grushti që i kërcnohet, ati grushti që e shtrëngon mirë në zgjumë për fyti, kur nisin klapite etheve prej unit. E atër fëmin e mblon hije e vdekjes. E mblon ajo hije si stolje komshme në vend të buzëqeshjes. Ky frut i cili piqet dihet se ku shkon. E fëmia jashtu e në bark të leut maron. Mirimi punon. Po, punon. Punon natë e dit, punon tu me i vlu dirë sa në gjokë se në balë, punon deri sa balta i vjen dhe në gjumë. Punon deri sa zorte e unit i bahen pal. Për 100 dej afsh. Shpërnim që sharak. Në dit 3-4 lek edhe mash. Mirimi i ka faqet e ilustruame. Buzët e pezmatuame, mozat e ngjyruame. Njerëzit balë në kam të ranë të zotit e gërësua me prifti thot, vdes a i që dëshmon jetën e lunuam. Mirimi ka motrën ngushlos e gotën, në pjetore qelpta, pra në tryezës plët zdralet në veritshme. Shpirti i etur ka me derdh gotën, me harruan 99 hale. Ama ajo gotë e turbullt, gotë satanike, gotë e cilat lillaton e pastaj të pickon si gjardni. Të pickon e njeriu ka me ra si grunin të tana. Atëherë na i ka me qajt e me qesh në formë tragikonomike. Mirimi s'ka gëzim, për ka vetëm lima. Lima pa duruese që të bajnë të shmenesh. Lima që i kanë talon litarin e kanë të menton shko fil e varu. Ose baju fli i mirë paragrafesh. Mirimi s'don mshirë. Mirimi don vetëm drejt. Mshirë. E bjetër vedinak.
E atyne që lypsit kanë mjellon një grosht vetë me të hollën shplak. Mjerimi është njoll e pa shlyeshme. Ajo njoll e cila ball njerëzve kalon në përshekuj. Ajo njoll e cila kur nuk do të mundet mu shlye prej paçavrave të mykur ndër tempuj. Vajta në Stamboll për të bërë pazar, për kujtim të ble një vazu balte. Paqe dhe selam, usta poçar, vazun më të mirë po pate. Paqe dhe selam, usta poçar. Vazu janë nga dora, shkora, dhe mu bë një 25 sopë. Më erdhi rrotull deti Marmara dhe mu hap dyqani turk si grop. Më erdhi rrotull deti Marmara. Pa më sha poçari keq turqisht, unë e shava shqip. E me ndirash, për çudi, poçari nuk u liksht. Veç 2 lot në sytë e ku që pash. Për çudi, poçari nuk u liksht. Mos u çmen këtë turk ky musliman, unë e shaj, a i me duar në qaf. Po që tjetër, mori në dyqan, dhe më tha, më shaj për bes prap. Po që tjetër, mori në dyqan, pëshëritiu si unë, jam shqiptar, shqivëllat i sham edhe një herë. Fjala shqipe nuk blihet në pazar, në dyqan kam vjetë që se kam dirë. Fjala shqipe nuk blihet në pazar. Ikën nga dyqani, burra gra, unë e një poçar, e tjetër s'kishte. Vazu të frynte deti Marmara, vazuve poçari shqip ju fliste. Vazu të mbushte deti Marmara. Faleminderit. I veshur me rrobat politikës, që ka skaduar afati. Hadar ka dreka në restorante luksoze. Zjellët e tua janë mish viçi e peshk deti. Vishush me kostume mbretërore, mbath këpuc lekure. Udhëton në veture luksoze, zbavitesh. Ku amore gjithë këtë rëzëtëri? Me çudit, se asnjëherë nuk thua se e ke tamam. Thua vetëm se si e i lumtur, ankohesh. S'ke si t'jesh i qetë, kur tërë t'jesh se huaj është. Ankohesh, pastaj se ke tensionin. Morje menç, aritmi, kardiologët këshillojnë, zemra nuk të rreh mirë. Habiten, si ka mundësi që o ti t'kesh zemër, nuk e di nga mërë fusim për të folur, dhe pareshtur mbush më shkrit në ajer, kur abuzon me oksigenit e tjerëve. Habiten, mos brebur, mos i nënshmo ata që të furnizuan më ajer. Në kafen e madhe të qytetit, gjithmonë pi kafen e mëngjesit. Sodit që njerëzimi trupon rrugën, habitësh përse të gjithë nuk janë si ti, që udhkryqit i bie në rrugën e kuqe të semaforit. E di se bën kundërvajtje,
por prap kalon. Për ty nuk çompesh as ligji, as mirësjellja, as respekti e as njerëzia. Kafet në lokale luksoze, dreka, darka në restorante, do të bëhen hend. Makine luksoze, djersa jonë, në vend një ditë do të qojnë. Gjatë aktivitetit në shenjë simbolike, Fondacioni Studenti ndau nga 2 libra për secilin nxënës pjesëmarrës, si dhe nga një libër për mësimdhënësit e gjuhës shqipe dhe letërsisë, si një shenjë mirënjohje për punën dhe për kushtimin e tyre. Anabela Camaj. Presim Anabelën, merr një libër të poetit Ali Xhexhbritaj dhe gjithashtu një libër tjetër sipas dëshirës, mund të themi në këtë rast. Ftojmë Bora Kurti. Brejdina Rexha. Bora dhe Brejdina ishin së bashku në konkurim sonte, ato që filluan, e themi, këtë mbrëmje thyen akullin, bëjmë përzgjedhjen e librit edhe për Brejdinën. Ftoj që të marrë librin e poetit Ali Xhexhbritaj edhe librin tjetër, Ermina Dragović. Ftojmë Fiona Zaga. Fiona. Kemi 2 libra sonte. Fuad Mavrić. Vjen edhe Fuadi, të marrë librin e poetit Ali Xhexhbritaj dhe librin tjetër që dorëzon Albiona. Ftojmë Hana Prenkoçaj.
Pas Hanës vjen Ildorina Lekperiq. Vim dhe marrim librat. Ildorina. Të gjithë na kanë emocionuar, le të themi, me interpretimet e tyre, kështu që meritojnë që sonte të kenë këto dhurata. Ftojmë që të marrë librat Isar Kaca. Kemi edhe një libër, Isar. Janina Selimaj. Ja ku vjen edhe Janina. Pas Janinës vjen Laura Pekaj. Ju nuk i dëgjoni gjitha çfarë dëgjojnë pra pasken para se fillojmë. Qazim Tula tha, si do punësohem unë pas këtij konkurimi. Qazim Tula me librat e tij. Edhe një. Rinesa Ceković. Marim edhe librin tjetër, Rinesa. Ftojmë Sara Gjokaj. Dhe Shpresa Shabaj. Përpara se të shpallëshin çmimet fituese të garave, juria u tërhoq në një kënd tjetër për të marrë vendimin, që, siç theksuan ata vetë, të gjitha poezitë dhe interpretimet ishin shumë të bukura dhe përgjedhja e tyre shumë e vështirë. Në rallë parë, do më hanë mund thrasin rajet, sepse unë jam qua street fani dhe Lele rritë në Shkodër, ashtu si edhe prindërit e mi, por rajt janë këtu. Janë Buzdetit, janë afër Kalas, ne kemi ikë si Ulqinak të vjetër, në atë qytetin e vjetër, dhe Shkodra me Ulqinin, dhe sonte unë du me falenderu ata që më ftun, po jashtëzakonisht shumë du me falenderu gjithë që jeni ju pjesëmarrës, po në mënyrë të veçantë fëmijët. Jam shumë i emocionuar sepse kam dëgju një shqipe të pastërt dhe kjo është merit e prindve, është merit e ulqinakve, është merit e shqiptarëve të Malit Zi që majnë shqipen e pastër dhe emocionojnë pa mas këdo dhe në pozicionin që isha sonte po është disa fëmijë të cilët i ka përcejnë edhe shkallët e teatrit Migjeni. Sepse me interpretimin e tyre, unë po është një projekcion artistik të këto fëmijë të cilët duke punu dhe me vullnetin e tyre, jo vetëm që mund bëhen aktor të mirë, por edhe të mesin shqiptar të mirë, ashtu si që jemi gjithë. Çmimi i tretë për shkollat fillore e merr interpretuesja Shpresa Shabaj. Për shkollat fillore. Suksese.
Suksese, vajtë. Çmimi i dytë, Iser Kaca dhe Laura Pekaj. Kemi ndarjen për vendin e parë. Çmimin e parë. Po, për shkollat fillore. Për çmimin e parë, kishim diskutime në juri, por diçka kishim në unison. Si që thash pak më përpara, na kanë bërë përshtypje shumë fëmijë. Por në mënyrë të veçantë, në shkollat fillore na bani përshtypje një vajzë. E sinqert në interpretim. Me një të mbrëmshme të jashtëzakonshme në interpretim. Dhe çmimin e parë e merr, du me e fillu me vajzën. Se ishin 2 vajza faktikisht, po du me e fillu me atë. Që i pëlqej juris, ju ka pëlqy dhe ju, është Brejdina Regja dhe Bora Kurdi. Juria me shumë diskutim, se kur vjen fjala për shkollat e mesme, niveli artistik rritet, na keni vu pak në siklet edhe na keni dhënë emocione pa fund. Unë jam kënaq sonte këtu mes jush. Juria mendon që çmimi i tretë të shkojnë për lahutën e Malësisë Janina Selimaj. Çmimi i dytë shkon për politikani i ditëve të sotme, poezia e poetit mirënjohur, edhe 2 recituesat, Rineta edhe Qazim. Ju lumt përime. Atëherë tek interpretimi i vendit të dytë, se ishte një pjesë me shumë detaje, na kena veçu si juri edhe mund të aduar trokasim sante, interpretimin e djalit që kishte një mimik fantastike edhe na dha emocione. Bravo! I ki dhanë krejt pjesë shumë energji. Bravo ju qoftë, urime. Vendi i parë shkon për Poçari, poezia e Dritë Ragullit, Ildorina, urime Ildorina. Kënaqësi pjesëmarrja sonte dhe njëkohësisht përgjegjësi e madhe sepse gjithë fëmijët ishin të talentuar. Unë i uroj edhe fëmijëve që nuk kanë marrë çmime mos të mërziten për të vazhdojnë përsëri sepse na dhurut shumë emocione. Fituesi i përgjithshëm i garave të recituesve të rinj është Anabela Camaj me poema Mjerimet Ligjenit. Anabela Camaj, fituese e përgjithshme e garave, duhet ta kishit parë reagimin që pat Anabela, të lumë të mërë. Bravo. Ishte kënaqësi që sonte ishim së bashku, një duarpërkitje për të gjithë ju shërbime. Ngjarja përmbylli një mbrëmje të mbushur me art, emocion dhe krenari kombëtare, duke dëshmuar edhe një herë se fjala shqipe mbetet një pasuri e gjallë që frymëzon dhe bashkon brezat të rinj kudo që flitet shqip.